Vllaznia e voleybollit të meshkujve është rikthyer sërish tek fitoria duke fituar me rezultatin 3-0 ndaj Elbasanit në ndeshjen e vlefshme për Kupën e Shqipërisë. Në duelin e luajtur në Pallatin e Sportit Çazim Dervishi, ndeshja u dominua në të gjitha drejtimet nga Kuçeblut. Dy setet e para nuk kanë patur shumë histori dhe vendasit i kanë fituar krejt lehtësisht nga një Elbasani inekzistent, i cili në setin e parë shënoi vetëm 12 pikë dhe në të dytin 13. U mendua se ndeshja do të mbyllej shpejt, por nuk do të ndodhte kështu. Elbasani reagoi duke qënë kështu vazhdimisht në udhëheqje të rezultatit, por edhe Vllaznia nga ana e saj u rifut në lojë dhe e fitoi këtë set 25-23, e në këtë mënyrë edhe krejt ndeshjen në rezultatin e pastër 3-0. Pas këtij dueli, trajneri i Vllaznisë Artan Kalaja u shprehi kënaqur me ecurinë e deritanishme dhe njëkohësisht se duhet të vazhdoj puna në të njëjtën mënyrë për të ecur të sigurt drejt arritjes së objektivit. Kënaqun edhe me Erzenin, unë i kam thënë çunoj lumt, me të drejtën është bërë lojë shumë e bukur. Megjithëse janë edhe tre ndeshje të tjera, ne nuk duhet të flejmë dafina, nuk duhet të flejmë gjumë. Objektivi jonë është më futë në dy vendet e para. Si ka ardhë loja bukur atje ne na ka bë për me shpresu edhe për me fitu në Shkodër në Erzenit. Gjithsesi, shpresojmë të mos kemi dëmtime, mos kemi probleme, por skuadra është mirë. Në këtë mënyrë, pas fitores 3-0 javën e parë ndaj Skënderbeut dhe humbjen 3-2 javën e dytë ndaj Erzenit, vjen kjo fitore që ngjit Vllaznin në kuotën e 7 pikëve, duke mbajtur tashmë vendin e dytë në grup dhe duke qenë brenda objektivit të saj për të shkuar në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë.